Mbrojtësi brazilian Dani Alves është arrestuar nga policia spanjolle në Barcelonë mëngjesin e kësaj të premte dhe po merret në pyetje pas akuzave se ka ngacmuar seksualisht një tren në një lokal nate. Sipas asaj që ka raporton Marca, 39-vjeçari ka dalë përpara trupit gjykues ku është njohur me akuzat. Policia nuk ka preferuar të jap detaje sa i përket rastit në fjalë, ndërko që ka shumë vetë viktima e nga të smimit ajo që e ka denoncuar. Gjarja është registruar më 30 djetor, ku braziliani dyshohet se ka preku në pjesë të ndryshme të trupit të ren. Pas këti veprimi ish futbolisti Barcelonës ka debatuar me vajzën ndërko kjo e fundit ka lajmëruar policin. Në këtë moment Alves u largua nga klabi, teksa në reagimin e bërë pas qarkullimit të lajmit në media, pohoj se nuk ka gisht, si pas dëshmis. Alvesh ka qenë në tualetin e lokalit, por nuk ka ngacmuar askën. Madje duke shtuar se nuk e njëte personi në fjal. Dani Alvesh ka një karier të pasur, ku aktualisht është lojtari me më shumë trofe të fituar në botën e futbolit.